Po lahe në plazhin e Generalit mbytet 41 vjeçari nga Tirana. Një 41 vjeçar është mbytur në det tek plazhi Generalit të pasdite. Rreth orës 17:20 tek plazhi Generalit në Kavaj shtetasi me inicialet M 41 vjeç, banues në Tiranë. Dyshohet se është mbytur duke u larë në det për pasoj ka ndruar jetë, njoftoi policia. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, kanë thënë të njëjtat burime.